Mëngjesi të së shtunës teksa kombëtarja shqiptare kam bërritur në aeroportin e Rinasit. Kuqezin dëvim pas ati barazimi në transfertën e Moldavis 1-1, duke siguruar për her të dytë në histori kualifikimi në finalet e në kampionati evropian. Numri i pritësve apo i tifozve ka qeni ullët kjo për shkak të reshjeve të shiu që kanë shoqëruar krye qytetin për gjatë ditës e sotme. Ky është momenti kur futbolistët e kombëtares shqiptare së bashku me stafin kanë bërritur në aeroportin e Rinasit. Forca të shumta policie janë vendosur në mënyrë për të shmangur grumbullimet edhe pse numri i tifozëve ishte i ulët. Shqipëria regjistroi një kualifikim historik ku për herë të dytë mbërriti në finalet e një kampionati evropian, ndërsa një falënderim për stafin dhe lojtarët ka dhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka. Nuk e kanë diskutuar kreun e grupit përveç ndeshjes së parë që kanë humbur kundër Polonisë. Meritojnë akoma më shumë. Dit shumë e bukur, duhet që ti falenderoj shumë çunat për këtë edicion, ti falenderoj edhe për ndeshjen e sotme, stafin, tifozët, gjithë ato që i kanë mbështet këtë ekip në këtë rezultat vërtet historik. Shqipëria barazoi 1-1 në Moldavi, ku për kuqezin shënoi Cikalleshi, teksa vendasit gjetën golin e baraspeshës me Babolio 3 minuta para fundit. Më 20 nëntor luhet ndeshja e fundit ajo ndaj Ishujve Faroe, ku më pas një feste madhe do të pushtoj Tiranën.